ne jemi pjesë e shoqërisë së pandarë, shoqërisë shqiptare, kështu që le të dimë edhe numrin e vërtetë se sa malazez ka Shqipëri. Në de facto dhe si mas të dhënave që besojmë, numri malazezëve në Shqipëri mund të shkojë deri në 18 me 20.000, por këto janë të dhëna që dhe këto kryesisht, si që thash, janë të shtrirë më tepër në qytetin e Shkodrës dhe në disa fshatra.